Një ditë pas zhvillimit të provimit të matematikës, maturantët të zhgënjur protestuan përballë Ministrisë së Arsimit. Si pas tyre, teza ishte e vështirë dhe jashtë pritshmërive. Ishte shumë tema që ne nuk e kemi realizuar gjatë vitit për shkak të online dhe pandemisë, dhe ne na u premtua që shumë nga ato tema do hiqeshin dhe nuk do trajtoheshin dhe u trajtuan. Po bëj 12 vite që marr 10 matematik dhe pretendoja që dilja mirë, pretendoj dhe mjekësinë. Dhe me thënë të drejtën, me këtë provim që u bë është vështirë. Është shumë vështirë. Ne hym në provim me shpresën që do ishte pak i lehtësuar për shkak të rrethanave që ishim, për shkak të faktit që kemi bërë 2 vite online, por në fakt ishte kompletisht të kundërta. Provimi ishte i nivelit të vështirë. Mua më dishet komplet shpresa për të vazhduar universitetin jashtë, për shkak të këtij provimi. Pa jam shumë e zhgënjur. Ishte pyetje jashtë programit, komplet jashtë programit, të cilat jo vetëm nuk ishin zhvilluar nga ne, por as nga vitet e kaluara. Që që ishte një shkallë vështirësie shumë të lartë. Provimi ishte shumë i vështirë, s'kishte asgjë që ne kemi bërë gjatë gjithë kohës që kemi punuar në shkollë dhe gjatë gjithë 3 viteve shkollore, nuk e prisnim fare të ishte kështu. Maturantët kërkojnë ulje të pragut të pikëve ose ripërsëritje të provimit. Kërkojmë që të ulet pragu i pikëve, për shkak se në qofse nuk ulet, ne të gjithë do dalim shumë keqë. Ne kërkojmë që të pak të nteza ose të përsëritet ose të ketë ulje në pikë, do me thënë, sepse është kotë, 12 vite mund dhe në fund nga shkojnë dëmë për shkak të politikave të këtyre, edhe është e pa drejtë, se në fund është e ardhme dhe karriera jonë që digjët. Përsëritet testi nuk besoj, por pragu i duhet ulet pa tjetër. Në protest në mbështetje të maturantëve kishte edhe prindër, të cilët u shprehën të irrituar për situatën në të cilën ndodhen fëmijët e tyre. Ta potallën me të ardhmen e fëmijëve tonë dhe stresin dhe mundjen e ndjesën e fëmijëve tonë, kush na e paguan neve? Kush? Vajza s'ka fitur gjumë fare dhe është bërë me stres. Nuk hanë, nuk pinë, nuk flenë. Ka studiuar ditë natë. Djali është me 10-ta dhe tani mezi e kemi marrë, dje kemi çuar në shtëpi dhe është gjithë natën pa gjumë. Pse? Se nuk ishte provim matematike, të bëhet provim matematike, thjesht. Protesta nga Ministria e Arsimit më tej u zhvendos në qendrën e shërbimeve arsimore, qendër e cila harton tezat e provimit të maturës. Gjatë kësaj proteste pati një reagim nga Ministria e Arsimit. Sipas ministres Evis Kushi, është duke u vlerësuar niveli i vështirësisë së provimit, dhe nëse të kalohet niveli i parashikuar, atëherë do të rishikohet shpërndarja e pikëve në test.